Më jepni veç pak sekonda t'ja tregoj dy deklarata kundrejt Gjestit, cilat as nuk janë të vërteta, as nuk përkojnë me realitetin, edhe në ofenduese, denigruse, edhe mrena vetes majnë mllef e urrejtje. Për Gjestin tani ke dy fjalë edhe ta mbyllim me Bigun. Mirë, rroftë Jozi. Gjestit i rroftë Jozi. Rroftë Jozi që e gjuajti me shpullë. Pa, se kishte për ta marrë gocë tezës, e merrte ajo. Gocë tezës së Laertit që është Rozana Radi. Rozana Radi. Jozi nuk u zu, vlla, Jozi ishte i ëmbël. Jozi ishte i ëmbël. Jozi ishte Luizi i Big Brother VIP 4, por për arsye të votave të Kosovës, karshi Gjestit, të cilët ja dhanë në mënyrë raciste, në mënyrë të paragjykume, unë thoja do ta marri Danja, pse se atëherë isha në dashuri me Danja normalisht edhe. Jo, nuk jena racista, nuk kena jap vot raciste, kena jap vot për shkak se personalisht e kena pa që ju ka bo padrejtësi e madhe si në Big Brother të Kosovës, po ashtu dhe Albania. Jo, nuk do ta fitonte Rozana Radi edhe me edhe pa Jozin. Jo, Jozi s'ka qenë Luiz Ejlli i Big Brotherit, sepse është përjashtu dy here me zarfe, një herë e ka qitë publiku e, një herë e ka qitë publiku e ka rujt kutia e Danjes e kështu me radhë, money, money. Money bre, money.